Skenderbeu është fituesi I Superkupës së Shqipërisë, trofe të cilin e fiton për të dytin vit rallëzi. Këtë herë kampionët e Shqipërisë kanë mundur në finale fituesit e kupës, Flamurtarin, me rezultatin 1-0. Një ndeshje praksezoni me një ritëm relativisht të ulët dhe me pak raste shënimi. Pjesa e parë ka qenë e faket pasi loja u zhvillua me së shumtin e mesush, ndërkohë si Shehi, ashtu edhe Lika nuk e pan veten asnjëherë në vështirësi. Në pjesën e dytë, situatat ndryshojnë disi. Berisha I jep me tepër ritëm korçarëve përpara, ndërsa Gilberto depoton me Flamurtarin, ashtu siç e mbylli sezonin e shkuar, si një sulmues I rrezikshëm. Megjithatë, nga një rrëmuj në zonë është një maga ai që shënon. Mesushori I Skënderbeut ka qenë ndër më të mirët në fushë, duke shkatëruar çdo aksion të vlonjat dhe edhe si për të konkretizuar paraqitjen e tij në këtë finale, shënon edhe golin që rezultoi goli suksesit për kampionët e Shqipërisë. Flamurtari rrezikon gjithçka, duke aktivizuar edhe blerjen e fundit Vucaj, por pavarësisht ritmit që I shtoi mes fushës, asgjë më tepër. Rezultati mbeti pa ndryshuar, duke I dhënë këtë trofe të parë këtij sezoni të ri kampionëve të Skënderbeut. Gjithë kam kulin blënjatët, me antë Vucajt.